Mbledhja e kryesisë së vetëvendosjes përfundoi pas rreth 5 orësh diskutimi pa prani të medjave. Për ecurinë e mbledhjes u prononcuan shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glauk Konjufsa dhe nënkryetarja e kësaj partie Fatmir Kollçaku. Unë mendoj që për gjitha mos pajtimet apo dallimet në diskutime që i kemi nuk janë të arsyeshme dorëheqjet nga vetëvendosja. Unë nuk mendoj që i bën mirë njeriu vetëvendosjes dhe i ndihmon duke dhënë dorëheqje. Tu bëhet fjalë për disa dorëheqje nga poste drejtuese, por duhet qartësohet jo nga lëvizja vetëvendosje në një, dhe ne si kryesi kemi marrë qëndrim që me gjithë këta, sepse e kaluara është na lidh shumë atë për se që mund kemi mos pajtime, të bisedojmë, të ftojmë bashkë që këtu do të thotë ne nuk i kemi planuar ato dorëheqje, sepse mendojmë që duhet bisedojmë sërish me secilin veç e veç, duke e vlerësuar lart kontributin e secilit deri tani në lëvizje. Konjufsa tha se në këtë mbledhje diskutuan edhe për çështje të tjera aktuale në vend, përfshirë dhe nismën për shfuqizimin e ligjit për gjykatën speciale. Unë kam pas një takim në fund të dhjetorit me përfaqësuesit e Aleancës Nismës dhe të PDK-s. Kam qenë i ftuar nga ta që të ma shpjegojnë se si do të shkojë përpjekja e tyre për shfuqizimin e gjykatës speciale. Unë i kam dëgjuar me kujdes, sepse janë dashur ato qëndrimet e tyre, lëvizjes vetëvendosje që ti di në mënyrë se si të veprojnë më tutje. Pra ju endi nuk dini ato të votoni pro zhbërjes apo jo? Endi nuk keni si përcaktuar? Jo, ne jemi kundër, mirë po për modalitetet jemi duke i formuluar se si do të jetë faktikisht kjo kërkesë e lëvizjes vetëvendosje, meqense çështja nuk është aq e thjeshtë, ta keni parasysh. Kemi të bëjmë me nën kushtetues të gjykatës speciale. Nuk është gjykata speciale vetëm lidh që shfuqizohet. Në anën tjetër mund të kemi një situatë shumë të ndërlikuar, kur pastaj për akt akuzat, cilat ngriten nga gjykata, marrin masa institucionet ndërkombëtare, qysh është KFOR-i apo EULEX-i, mekanizmat të cilët janë këtu në Kosovë. Nëse nuk veprojnë mekanizmat vendore, atëherë mund të krijohet një situatë ndërlikuar të cilën ne përpara se të ndodhim me aty do të analizojmë me vëmendje. Kjo ishte mbledhja e parë e kryesisë së vetëvendosjes në vitin e ri pas përplasjeve brenda partijake.